fakturat e ti riciklojnë pjesë të rëndësishme të trashëgimisë kulturore të shqiptarve. Format e veprave të krijuara nga AI ballafaqojnë portretet me figura gjeometrike. Elementet lirike dhe raporti jetës sociale janë pjesë përbërëse e opusit të pikturave të Agron Mulliqit, i cili pas një vitje gjysme ka organizuar një tjetër ekspozit personale, në të cilën ka prezentuar 25 piktura. Ekspozita ka 45 piktura, përmban cikër portreteve dhe femrave. Është teknika në letër, ka grafikët shtyp edhe flomaster. Njohësit e artit thonë se veprat e Mulliqit në përmjet linjes ritmike, shfaqin frymën poetike të lëvizjeve shqetsuese. Agron Mulliqi është një piktor jo i ri, por është një piktor që e freskon e ka vepra të reja. Edhe është ajo që është më e veçantë se e ka mënyrën e vet të veçantë të shprehjes. E ka një shprehje shumë origjinale dhe shumë karakteristike dhe e ka motive autoktone që e plotëson shumë kriteret. Edhe është një prej krijuesve për mua, një prej krijuesve, një prej piktorëve më të mirë momentit. Edhe shumë aktiv. Në punimet e tij ka të futur në pjesë të folklorit. Prandaj i ka shumë më të veçanta se punimet përgjithësi që paraqiten faktikisht ose abstrakte apo me peizazhe. Agroni i ka të kombinuar faktikisht, po ashtu edhe koloritin e ka mjaft të zgjedhur, di ku mi përdor. Prandaj unë e quaj edhe është, jo po e quaj, po edhe është i veçantë me punën e tij. Ekspozita e piktorit Agron Mulliqi vazhdon të jetë e hapur në galerinë Hani i dy Robertëve.